Jemi nisur sot drejt Bulqizës, e cila në fakt ka një pasuri të gjerë fshatrash. Do të shkojmë në Vali Kardh, se përse është kjo e mërtes, ne do të zbulojmë atje. Por ajo që na kuriozoi është arsyeja se përse ky fshat i ka të gjithë kushtet për të jetuar. Nga Bulqiza është vetëm 14 km larg dhe rruga është komode. Kur shep bustin e eroj ton komtar, do të thotë që je afër. Këtu është zhvilluar beteja e Vali Kardhit, ku Gjergj Kastrioti ka zhvilluar aksione luftarake kundër Osmanëve. Dala në këtë pyll, i cili në fakt është rrugës duke shkuar drejt fshatit Vali Kardh, atje ku unë jam nisur sot, sepse përveç pishave të shumta dhe oksigjenit që këtu shumë i lartë, ka dhe shumë dëllinja. Tani, sot ne do të bëjmë një vizitë shumë interesante në fshatin Vali Kardh, aty ku është zhvilluar një nga betejat më të rëndësishme. Të Gjergj Kastrioti Skënderbeut. Do të flasim lart. Por tjetër çfarë do të zbulojmë lart? Njerëzit nuk e kanë braktisur kurr këtë fshat. Këtë fshat, emri i cilit është shumë i lidhur me historinë. Të shkojmë fill atje e më pas le të filloj siç duhet kjo puntat e sotme në fshatrat e Shqipërisë. Tabel të themi të drejtën nuk ka. E vetmja pikë referimi është ura. Ura shekullore e qytetit të vjetër, sepse më parë ka qenë qytet. Një urë e rindërtuar në gjysmën e dytë të shekullit të 19, shumë interesante. Do të zbrisnim nga makina për ta parë dhe biseduar pak me një banor që shquam për brisaj. Më thanë se për të shkuar në Vali Kardh, si fillim duhet kalosh mbi urën, e cila është një dëshmi e vjetër historisë. Një dëshmi e vjetër. Nga koti Italisë apo këtë urë? Në koti Italisë. Juve ku qeni? Unë jam në Vruz Kika. Në Vruz? Nga Vali Kardha. Dibra në fakt gjithmonë janë ata njerëz cilët shquen për një mikpritje dhe bujarit rap. Në çfarë do lloj momenti që ti ke nevoj, kudo ku mund të kalosh e jam me mua në Vruz, ata ndalojnë dhe të ndimojnë në të gjithë mënyrat e tyra. Ti ke lindur këtu? Po, në Vali Kardh? Po, banus dhe lindur në Vali Kardh. Atëherë mua më thanë që nuk është se është shpopulluar totalisht këtë fshat. Jo, ka. Banorët jetojnë me bletari, me blektori, po, këtu ka shumë blet. Po, ne duhet të takojmë Arianin më pas. Arian Zëvën, po, ka blektori shumë të mirë. E ka të mirë, po. A bletat e kulosin, sepse këtu ka kulota pa fund. Ash, janë shumë i bukur. Ti me çfarë merresh tamam? Unë punoj në fabrikë, pasurimi, kromit Bulqisë. Në Bulqiz? Po, në Bukur Shkurë. Po tani, ky lumë, si quhet? Ky lumi quhet zalli i Bulqizës. Zalli i Bulqizës? Po. Dhe kalon edhe këtej? Po, kalon. O, në Vruz, vazhdo? Mirë bapshim. Faleminderit që ndalove. Gzu. Gzu dhe ti? Gzu. Shalla na gjithë më mirë motë. Më mirë motë. Hajde, në Vruz, të falë nga shpia. Të shkojmë drejt e në fshat pa humbur kohën më të vogël. Po hynim në fshat. Vjetre me njerë investim në infrastrukturën rrugore dhe sistem irrigacional vaditës. Po shkonim drejt Arianit i cili me sa duket po na priste në rrugë. Po, mirë se vini në fshatin Vali Kardh. Fshati Vali Kardh, këtu në ish komuna Azërqan. Ky fshat është shumë i pasur me shumë gjana, sidomos me bletarinë, rritjen e bletarive dhe pemtarive. Emisionin tuaj e kemi parë në gjithë çdo herë, e shohim dhe me thënë drejt është një emision shumë tërheqës për gjithë zonën ku ndodhet. Ju jeni shumë gazetar që i shifni të gjitha pikat e fshatrat vend për vend e shtëpi për shtëpi. Pëllëm për pëllëm. Pëllëm për pëllëm. Dhe jeni të mikpritur që të vini edhe në familjen tonë dhe parkun tonë të bletë. Shumë bukur këtu. Asë që kishim menduar se do t'ishtë dhe kështu. Njerëzit, kur i takon, të bëjnë dhe optimist, janë shumë pozitiv. Të gjithë po më thoshtë Ariani duke shkuar në shpinë e bletëve, me zi po presin rrugën e arbrit.
kjo zonë është shumë e ngjeshur me pemtari. Është shumë pemtari, të gjitha këtu fillon thana, fillimi detaria këtu fillon me thanën, me lethin, edhe gjitha pemtarit. Pranverore, do të thonë djerë në maj këtu ka kollotë të shkëlqyer. Pastaj fillon serbeli, serbeli kompleton malet, edhe këto malet janë të ndër të komplet me serbeli. Nga çmale kufizohemi? Kufizohemi nga mali i Temla Peladhis. Nga mali i Valikarës. Se Pelavia është një fshat tjetër? Po, poshtë. Kufi me ne, 500 metrë larg nga shpia ime, ndodhet Pelavia. Që të ima the Pelavia? Akshu i ka ngell e fshatit, për aqy se ka qenë një pel edhe një dhi. E në qatit, si do t'ja bëjmë, si t'ja lajmë, atja lajmë pel, atja lajmë dhi, e ne ka lajmë për të përbaj, e ka lajmë Pelavia. Kurse Valikardha, Valikardha është edhe puna një pele në ajo që ti ka diskon e Skënderbeut, e ka ngel si t'ja lajm. Ka qenë kohë Valikardha, domethënë ka qenë një periudhë shumë kohë po e përbëmi Skënderbeut në ato zonat ku ka. Nuk mund ta shpjegoj më mirë, domethënë nuk kam se si ka ngel fshati. Okej. Okay. Se kemi banor këto për të pyetur, se pse ka ngelur emër fshatit Valikardha. Duke qenë se qelluam një grup që ka paniku nga bletët, do të më duhej të vishja rrobat e përshtatshme. Është shumë frymëzuese dhe interesante i gjithë procesi që Ariani do të më tregonte. Jemi mësuar të marrim vetëm mjaltin, por për kushtimi deri në sakrificë i bletaricit, a keni pyetur ndonjëherë? Tani, këtu jemi në parkun e bletëve të mija, të fshatit Valikardha, të Arjan Zogut. Kjo është gjitha me bletë, ke zonë, është me 350 koshere që kemi ne. Tani, para 34 ditës sa kemi fillu shqitin e parë të bletëve, atë zonë të ty. Në përduar bletët e tua këtë vit? Këtë vitin që i kaluj, nuk kanë qenë në prodhimet mi. Në kulmin e të prodhimit. Kemi qenë me 4-5 kg mjaltë për bletë, timi rallë. Kemi shku një 7-18 kontalë për vitin e kalu. Shë interesante kjo historia e bletës, e jetës e bletës. Ashtë jetë e veçantë, ashtë nuk mund të studioje, anë mundu të studiojnë bletën, por ma përfundimisht bletëa nuk ashtë shumë e veçti të studioje. Arja, prita njësë nuk kam pak frikë. Te mos kesh frikë farë, ja tani do hapim një bletë. Ja, po hapim një bletë këto. Hadi këtu ndihmë sja, do t'jetë të hape bletë. Para se me hapë bletën, do t'i hapim sinjal. Do t'a timosim këtu këtë dera. Do të thot që dhamë sinjal që ne bletën të hapim. Ja tani, pa hapim bletën. Kja është bleta që të hapim. I hapim tymbër që mos na piskojnë. I dhamë sinjal që bleta dhe hapet. Tani e hapim bletën. Shefe, ja tani. Ja tani. Ja. Kjo është një bletë. Ja tani këtu kemi pjellëri të gjitha femërore, jo mashkullore. Ja kemi edhe kamte vera që kanë ardhur për ushqimin e lavrat që bie. Ja. Këtu kemi mamën dhe bletët punëtore. Nuk kemi mashkuj. Për arsye se tani në këtë periudhë nuk kemi mashkuj. Kemi vetëm bletë punëtore dhe mamën që prodhon vezë. Po. Ja, e vendosim këtu. Dhe ti do ta mbash në dorë. Jo. Ua të lutë! Mua me bletë në dorë. Ja, që e mba nana. Shë si e mba nana? Ja, nana pa maskë. Urdo, shë si e mba nana bletët? Nana është rritër me bletë. Nuk ka frikë bleta. Ato i njofin të Zotin, Po mua. Nuk e njofin të Zotin. E janë fjallë ato, e bletën duhet të sillesh mirë. Ajo karansi, të sillesh urt, e but. Bjerë këtu nana, edhe gazetarja duhet të maje. Po në gjoj mu, më gjoj, në gjoj mu. Arjan, të lutëm. Po ti nuk, kërë e zotë, të e zojnë. Arjan. Po qek, ja. A më e vetë të mërë, e të mërë gazetarë, kërë gazetarë? Ja, të bëjmë. Po hiko, i mos paska në vëjnë, asë s'ka për... E, pa, pa, qa nodhi. E kapi bletën, ja, qa nodhi. Qa nodhi? Zonja dhe zotrinj, është një mrekulli. Ja, tu... është gjëja më e bukur që mund të shikojmë në këto momente.
kush mama madhe? Mama këtu nuk e kemi në këtë kornis. E kemi në kornis tjetër. Ti tani do të marrësh tymsen, edhe të ndimse, të ndimësh mu për të habletët. Por, kurioziteti më i madh ishte të shihnim mbretreshën. Si ishte ajo? Si dukej nga afër mes krijesave të saj? Ariani do të gjente atë në një kornis tjetër dhe do të ma tregonte. Nuk ishim parë kur një mbretresha. Ja, kjo mbretresha, ja. Preke! Jo, Arian, faleminderit. Jo, Arian, t'lu. Tani, ka që ishte, ne këto do t'a mbyllim. Ja, këtë rëzguar profesionin të të familja? Është vërtet, bletaria, unë jam i treti brez, çuni është i brezi i katër që punon ke bletët. Ke vinë urna... Ja, kjo është, tashtë që është i katër i brez që punon me bletët. Unë, kjo dhe punoje, unë do të ashof që dhe bëje. Po? Ja, tashtë duhet t'ja hapë, po e hapim bletën, urna ke vinë shikoj si ka pjellerinë. Pjellerin e ka shumë të mirë, e ka të gjitha janë rafsh, ja kjo është pjelleri që a mizë e reje, kjo është miza që do dalë pjellje. E tri, atë e gjajas. Tani, këtem e mshelim. Më bëri shumë përshtypje kur shihja se si ai i shërbente bletve. Dukej sikur bota do të vazhdonte dhe vazhdonte të rrotullohej, por kjo për Arianin nuk kishte rëndësi. Rreth tij rrotulloheshin në vetëm bletët, një pasion i madh. E ja më than pas, do t'rregoj fletët e dyllit dhe centrifugën ku stazhonohet mjalti. Çdo lule që kemi në 10 e ndani në kornizat e veçanta. Veçanta. Tani ja, kjo është një kornizë, ne do ta presim këtë kornizën. Po. Do ta presim dhe do të marrim mjaltin me hoje. Interesante. Sa shit një kornizë? Një kornizë e kam ti digile dhe shitet 50.000 lekë. 50? Po. Ti e trektoj mjaltin tërë? E trektoj mjaltin. Ku e trektoj? Unë e trektoj si pasi kam klientë e mi. Aha. Shumë interesante. Kjo bëjt si lastik në bëjt, se qumë qakizë në tire të pasë. Po. Wow! Kjo është mjalti 100% idealos dhe është ndër mjaltët të shkëlqyer. Si ta provoj? Po ti të si ta provosh ku ti je? Si ta provoj? Tani, që të njifet mjalti, pa. Se kësi... Si njifet mjalti? Si njifet mjalti? Ka disa variantë si njifet mjalti. Pa. Mjalti që tjetë mjalti në këtë periud duhet të jetë i kristalizuar. Që do të thot? Do të thot i mbi dhe i kristalizuar. Ki sot për sot nuk ka nevoj për laborator. Laboratori i mjaltit është ki që janë kristalizuar. Ki nodet, ja. Kurse, po që se mjaltit nuk ka kristalizuar, betet jo mjalt me përqinjet e mirë. Po një kavanoz, sa e shet? Një kavanoz e shesim 17.000 lek. Këtu kemi mjaltin, ki është mjalt i kristalizuar. Po pra, kjo është i kristalizuar që është i trash. Po, jo, e mbi. Edhe ky konsumohet. Ua, sa interesante. Ky është i gjallë. Mjalti duhet mbajtur gjithmonë në ambient freskët, pasi mund ta humb vetë inkuruese në të ngrohtë. Ishte shumë interesant fillimi i këtij rrugëtimi në Velikard. Do e mbyllim takimin me këta autoktoni, i cili për asgjë në botë nuk duhet braktiste fshatin. Pasit më tregonte dhe kosheret që prodhonte. Ne prodhojmë shumë koshere, përveç për bletët tona, prodhojmë koshere dhe për shit. Jore. Po, jo me pak. Sa shitet një koshere? Një koshere shitet 50-60.000 lekë të vjetra, për të kompletuar me tepe, me korniza, me gjitha. Një familje e mrekullueshme. Dolën, më përsullon diri tek dera bashkë me nënën, e cila në fakt kishte ca si turp të fliste për para kamerës.
Ne dolëm nga Ariani dhe tashmë ju e dini që do të fillojmë eksplorimin në për të gjithë fshatin. Siç e shohim dhe e tham se kundër gjithkohon, këtu ka shumë shtëpi dhe të gjitha janë të banueshme. Historia e fshatit Peladhish është shumë interesante dhe po ta shohim nëpërmjet të dronit, siç edhe po e shohim, këto dy fshatra i ndan vetëm zalli ose lumi. Por nuk mungojnë edhe investimet e reja, po të kthehemi të shikojmë të ndërtesën e madhe që po bëhet. Dhe banorët kanë arsye që nuk e braktisin fshatin, sepse këtu ujë ka. Tokat janë prodhuese pafund. Ajri është i pastër, ushqehet shumë mirë dhe janë të gjitha mëse të mjaftueshme për të thënë jo qytetit dhe po fshatit. Do të shëtisje tani pak në përfshat. Është fshat i madh, jo dha që vogël, vjetre me njëherë pemtari, ato ka super prodhuese. Po shkoja drejt një familje tjetër. Madje, disi që po mendoja që është kaq e thjesht rruga për të ardhur deri këtu, sa jo e shikoni që është gjitha e shtruar. Kështu që mund të vini dhe një fundjavë për qefin tuaj programojeni. Se ju e dini ku po shkoj unë tashmë, siç e kam zakon te një i zoti shtëpis. Kush është i zoti shtëpis tu? Në fakt kjo ditë qelloi ditë vere dhe të gjithë banorët i gjen nëpër shtëpi. Këtë zonë i festojnë shumë dhe i ruajnë rritet pagane, të cilat papritur do të më tregonin më pas. Ne kemi një keni zakone të vogla? Hënjer. Hajde filloj me zakonet. Kemi një nën brenda që ja përnesh, më përnesh. Talesh. Pa, pa me. Kemi nën brenda? Oh, që nënë kemi nënë. Ua, nëna! Ua, nëna! Po sa e bukur që i qeke. E bukur? Mashallah. Mashallah. Të tuat i ke sytë apo ke lente? Se bëjtë sa ka. Ja, përnesh e rrët tipër. Hajde, të të mbajon. Do ikim atje unë na ulemi. Të shesi masi. Së të e zvjetër, po ka ardhë valiu. Valiu? Valiu. Së këtën vali, nuk e ti. Pra, valiu e erdi, po pra pashtesa? Mra për të shesi, vali ka ardhë. Ushtu mi fjallë. Valiu ka ardhë. Valiu ka ardhë. Bravo! Valiu ka ardhë. Valiu ka ardhë. Pse thonë që nëna është mbretresh? Sepse ka kaluar një jetë në fakt, me jerë zakonisht vështirësi, dhe ja ka dalë të rrisë, nëntë fëmija, apo jo, vetë. Ishte një ko, në sistemin e vjetër, kur i shoqi i saj dënohet 10 vjetë në spaq. Dhe nëna shkonte dhe takonte të paktën njëherë në dyja. Dhe gjatë kohës së të gjithës kësaj, shkonte dhe shërbente në një nga teqet që ne kemi transmituar në një nga udhëtimet tona, këtu në Bulqiz, në teqen e Blacës, e cila është në majtë të malit. Shumë faleminderit. Sa më sollën xhup ndërkohë se këtu është pak ftohtë, i thon Bulqiz, normale. Tanë që nën, më tregu pak. Po më qenë Dibrane, më fshatë. Në Shkopit. Qa fshati? Gjev. E ne kemi matur qishë në tërë, qishë 13 vjetë që në fiju, 15 vjetë që e matur. Ka dhanë zote i fmi sa të dush, ta kanë fshu, 17 fmi këmë bo. 17 vjetë po mi, dhëtë nëna. Nëndë i ka zote. Nëndë janë? Nëndë ka vdek të eti këmë, ka falë zote. Të shtë të bajnë bërë shëtë vetë, e bëmë këtë eqja, po më punë vjahtë në atje. Po punë të mdoja, e ka që ki. Ikuaj, Gjemali. I kap Gjemali. Aja të mojë i shqitu në, ka hapë derën. Ti e nëna me vjetër këtu në fshatë? Po. Jo, ka në më vjetra. Gjemali në u bashkua me ca sytë më lëngjyër. Mbanë të dy fotografi në duar, babajnë dhe prindrit e ti. Këtu të gjithë jam bekta shinjë. Po na fillon shiu, dhe me qënë se është ditë vera, unë them të më shpjegoni pak edhe këtë që më keni nxjerë këtu. Lulet,
dhe historikun e valikardit ta themi duke ngrohur paktuar në fosh. Si thoni? Të lungoja, shumë bukur. Shumë bukur. Hajde. Por çfarë do të ndodhte më pas këtu? Cilat janë ritet e festës së verës? Si jetojnë banorët? Më tregonin se si ruhen traditat në ditën e verës, kësaj feste me origjinë të lashtë, e cila festohet në nderim të natyrës së bukur shqiptare dhe bimësisë që merret në këtë datë. Këtu ke kjo ajen, un kam gur, fije barit njoma, edhe diga thane. Aha. Me që ti nuk ndodhe këtu, po? Kur ne e kemi bërë këtë gjesi, thomi. Në këtë moment që ka ardhur, merre dhe ti bekimin e kësaj ditë vere, dhe gjithë shnosh, kush si thana, njëm si bari, por të fort si guri. Kush si thana, njëm si bari, fort si guri. Tre ere ka. Tre ere. Gjithë shnosh. Faleminderit, e pash dorën e parë. Faleminderit. Kush si thana, hajde ku, hajde. Unë nuk u ditë se për i kurte, nëna. Atere. Faleminderit dhe si që the dhe ti, unë në ajer tua për me, kuq si thana. Njom si bari. Njom si bari. Fort si guri. Fort si guri. Si guri, është tre herë. Tre herë, dhe së përkatësh me këtë loj fjallës të kibin e. Dhe na hecë në barë. Edhe na hecë në barë, kësho, ishala, sikur e mendojmë, ne ashtë të nashkoftë. Një cilë e cikur e bëtë këtë... Në mëgjes heret. Mëgjes heret. Po, heci. Si në heci në gjithë verë që kemi zalu, bërshat bërë, se i thomi në Zotit. S'kam pas një të keshë në familje time. Edhe vezet me fjalli kemi tradit që tash. A, po, se shikoni zonja dhe zotri? Po, vezet i kemi tradit që i marim në dorë. Mua më vjeshëm keshët. Sot, dilet sa dete. Sa dete? Sot, dilet për lule. Sa vez, blinë? Sa të kesh? Sa të kesh? Sa ku... Po, ju vez këte keni plotë, o vetëm pulla pashte. Po, vez keni. E në sa të kesh? E bëni ju atë, kush është me i fërë? Po, hajde ta po. Bëjmë pashtë. Ne bëjmë. O, dhe ta thej? Ty. Po prit tani sa dete se do unë mendoj dëshirë? As nuk... Sa vesh me shtu unë këtë fjallë, sa nuk e ditë dëshirë. Hajde sa dete ta provojmë njërë. Këtu e kemi... A? Hajde. Pritës. E ma theme përsa. Ha. Maja të etishe, dy të majsh ti. Ja, tjetër, ha. Ja. Fitova sa dete? Fitove ti, po. Fitove ti, po këtë ha maja prapë. Praj, prap tre herë kemi. Fitosh që të fitosh me zorë. A, është tre herë. Oke. Po s'ke unë saj unë besë fort. Shere kje. Ma shumë e fort. Po fitoj zoj. E ditë si është fjala? Ma thuaj. Ashtë respekt dhe jo që ke ardhë, edhe ke ardhë me gjithë zemër. Po pra ndaj që fitove ti, po. Po ja kalonim një të familja. Këtu ke kubujtë. Dhe njerëzit nuk të lëm pa të hapur derën, e ndjerë si pjestari familjes. Me vjerën si ke shkuar? Mirë, kam të shku drejtu. Bershat bërë, zotit, ajo të të thot vetat, të janë, për nuk më takon mu me e thanë ata. Kjem lërë. Më lanë, thot, më je bukë, më qënë të krevatit, më bënë i zmetin. Pse më shkoj mirë, unë thot nëna? Ja, gjitha nga jo. Bravo. Ne kur të meni jaftë. E ne... Gjithë familjet e tja, sa banor bëjnë ju këtu? Se unë tashmë, unë do t'ju lëjuve dhe u knasha shumë. Që ti më bekove. Lumshin kamët. Lumshin kamët. Nuk zjeni? Lumshin kamët, po t'kishe pjeti që angër një gjo. Faleminderit, jam... Jes ka angra si gjo, për zonë ke lu gjitha, ne asë jes ma me njësit. Se s'këtu së të lëdhe, po të duar, zonja dhe zotrinjë. E janë në fshatë, sa herë të ua për sëris, kaloni një fund javë ndryshe, programoni diçka të vlerë, njuni me Shqipërinë, me këtë vënd të bekuar, i cili, si qka të mira, pa fund, ashtu ka dhe njerës, po. Të fshehur në zonat të cilat në ndoshta nuk i njohim dhe ishë mirë. Shë vërdet. Shikoni se shë familje bukur.
Veza, që fitova unë do ta marr me vete. Të marrësh edhe tjera, jo vetëm ata. Të marrësh edhe tjera, na kemi prit. Do të shpaktë kotet. Kemi prit. Kemi prit me padurim. Dolëm jashtë. Ndjeva se si koha dhe rritet në qytet ndryshojnë dhe në fshat jo. E keni vënë re se sa herë shkojmë në fshat ndjehemi mirë. Pse na rrok kaj shumë udha drejt ti? Me këto mendime, sa ditja po mçonte drejt kotecit pulave. Ka shumë pula këtej, veç bletaris dhe pemtaris. Ku e keni kotecin? Kotecin është aty përballë. Ajo dera hapur, vjen nata, shkojnë ke shtëpia vet, ato shtëpinë e vet e qujnë ato kotecin. Është kjo shtëpia? Po. Shikoni pak se si po qëndrojnë në shtëpinë e tyre. O, sa bukur, sa bukur. Sa pula ke? 20. 20 pula ke, a? Shumë pas ke? Unë pas më shumë verë. Aha. Po, timri ti presim në përqetë. Ky është misër që përdorni për bukën, apo për të ushqyer? Për mirë. Këtë pjesë si e dajnë këtu, e lujë. Aha. E ne bëjmë petat nora, gjonë në është. Ndërko, surpriza vjen tani, sepse këtu zjetë rakia, besoj. Po, unë zi rakia. Ti e zjen? Unë zi. Më thuaj. Për zotin po. Qa rakia? Tane. Aha. Kumble. Të gjitha. Unë kur mësove të zjesh rakia për erë të parë? Së pasi të marrë tu. Këtu? Të bjeri. Bjeri të mësaj? E shikra të atje lartë, ishim një janë, ishim një janë. Por rakin, kur e pina i në qikti, apo? Vetëm e provoj se si del. Drejtë me thamë. Nuk e pi fare. Nuk e kam qep. Por e shërbej se burri ma pi. Normale dhe, po e pi u burri. Burri ma pi të shumë. E ka pjerë edhe grua, jo tha. Jo, nuk të një gëtë me burri. Bëshme të gënje. Nuk të pëlqen. Nuk të pëlqen. Të vish verës këtu, ha. Është bukurie e madhe. Po. Jeshili, bëhët shumë i madhë, edhe ka një bukurit rrahët. Ati të venë që jënë drotë, tani, në kretë vozarakie që bëmë ne, për mushëm bëmë... Po kur është sezoni kumblave? 25. Po, ku pishën kumblat? Në gusht? Në gusht. Gusht. Vish në gusht e këtu, shofër shudi. Shudi. Pas ta në vjesht. E, shënojeni, gusht. Jepë se jam në balikartë. Po është veni më i pasur që ki uj ka, pemen e ka, gjadja këtu është... është e shtruar, e thamë pa. është një vend i kompletu, asfaltit e dera. Pa. Po më peti është nga ura qytetit si të bina. Pula ka, zërshani, ves ka, është raki asfalt. Ka. Atere pema është pem, pa. Ujt e kemi, asë që s'na mungon e për fushati. Unë nuk zova shumë që erdha dhe ju takova. Unë tani do të bëj një shëtitje edhe pak lart për të do ishë më lart. Po dua të shëtis pak nëpër atë jeti vetë. Nëpër valikard. Filluam të ecim tha. Më tha se kafeneja e fshatit është gjithë një plot. Dhe aty, nëse do të kishim pak fat, do të gjenim një udhërë fyë, si cili do të në shëtiste nëpër kohë, nëpër valikardën e vjetër që dikur ka qënë qytet. Tani më thanë që këtu është një kafe e vogël. Është fill këtu. Dhe unë po shikoj dy të rinj që po shëndrojnë jashtë. Si është e mundur që valikarda ka shumë ujë? Ha? Valikarda vendi ujë. Si jeni? Kjo është kafja fshatit, ë? Që kemi? Po. Që bëhet? Shqetësi. Mi. Është fshat me ujë. Si e djelë sot? Si e djelë. Si ke emri? Miftar jam. Miftar. Ku i tonë të miftar? Ja, këtu ku në poshtë në një që kështë. Nuk duket që këti. Po juve? Edo në të bëne. Gazi e të në. Gazi. Mos i që ti drejtori shkollës? Ja, në drejtori shkollës. Ja, në drejtori shkollës në qytet. Jem ku? Në qytet? Po. Në Bulqiz? Jo, ore. Po ti je nga Valikarda? Po, nga Valikarda. Mhm. Jetoj këtu në të fshat, i plotëson gjitha kushtet siç e shet me infrastrukturë, me gjitha. Një turist kur vjen këtu,
Por përse njëhet me gjithë të prodhimet që më një asot, që nga bletaria, që nga familje, isha një familje të mërkullushme, pa përparë, nga ndej po dalë, me cilë një atra ditë zakonet dhe shkoshmërin e mirë njëri me tjetëri, ne përgëzijem e kur më tha gjyshja dhe ishe shumë në mandë. A, ishin të këti. Si të këtë? Të gjyshja, gjyshja e ku. A tu kini qenë, tu. Gjyshja ma e vjetër. Që e kemi lartu, që ti kjo lidhet me eksistencën për një kohë gjatë të qenërit qytetarë, këtu para 500 vitesh ka qenë qytet. Nuk e di, nëse... 2 km larkë që këtu, në ma në hyrje të fshatit. Dere, ne do të qojmë një të te? Në pse jo, ti shoqërojmë shkëmë. Fantastike. Hajde, shkëmë. Sa bukur që rrjedhin gjërat në fshat. Këtu është një vendbanim shumë, shumë i hershëm. Mendohet se janë rënojat e një qyteti antik. Për para një muaj kam qenë në fushën e Tërvjollit, atje ku zhvillua jo të beka, në famë madhe. Dhe... Dhe më thanë këri qenë atë beteje në që? Quhet beteja e fushës Tërvjollit. Dhe më thanë që për adet me fushës Tërvjollit, Gjergj Kastrioti e kalën gjurën dhe këtu. Edhe këtu? Po. Edhe nuk kanë thënë keq. Besoj filmin e Skënderbeu dhe ke pa. Normal, kushtu kur ka pa. Një nga ato sekuencat është edhe... Ajo... Kur flitet me titra që thot Beteja e Valikardit, ha? Beteja e Valikardit është zhvillu këtu. Pikrisht këtu. Diku u quaj Valikard, sot quhet Valikardh. Është që është ndryshimi, toponimi. Këtu me ndohet ka qenë shtrimi qytet. Dhe nga gërmimet sporadike që janë bërë nga ekspedita arkeologësh, e qënë atë diri në epokën e Hekurit. Êshtë lent? Këtu. Nuk duket asë një që, asë një lojë gërmave. Nuk janë bërë zbulime serioze, me qëtë atë. Shkoj, kjo është labidari që është vënd për ndelë betejës e Valikardit. Për e që viti është këtu? Kjo është... që nga vitin 1960 është vendosë këtu. Është prish, është dëmtu. Ka pas një shqipoj të madhe si për. Po. Ka patur edhe plakatën për cilin është vënë aty. Me në gazi? Tre heshtat e Hekurit këtu? Po, po. Tre heshtat, Hekurit dhe një shqipoj një madhe. Shkoj, njësa është shkatru. Me dy koka, me një koka. është shkatru. Me gjitha të, këtu ka shumë gjurëm që ka lënë heroimin kombëtar. Po, shikosh lart. Në pjesën veriore, të quhet Kulla e Skënderbeut. Është një pikë vrojtimi, aty janë bërë dhe zbulime arkeologjike, të thequra nga profesor Bunguri. Unë kam qenë pjesa asaj ekspedite. Ajo është mesjetare e ndërtuar nga regjenca ushtarake që kishte ardhur në ndihmë të Skënderbeut. Pra të ka dhe dorëshkrimi, ku princepsi ose më këmpsi Doxhës Venedikut këtu, i dërgonte letra duke i treguar, domethënë, shenjë korrespondence Doxhës mbi veprimet që bënte Skënderbeu. Ekspedita që u thotë që profesora Sanceka në vitet 50 të shekullit të kaluar, domethënë, u bën gërmime, domethënë, në gjithë zonën e Biprës, edhe të Matit. Dhe këtu u bën disa zbulime dhe arritën në disa përfundime që ka ekzistuar një qytet, domethënë tu, në periudhën e antikitetit. Pse quhet fshati Valikardh? Është bashkim i emrit latin, mendohet me një emër vendas, domethënë i lirë. Sepse unë isha pak më parë te ajo familja dhe ne hodhëm një hipotezë interesante. Valikardh. Jo, është shumë më i hershëm. Është po edhe më i hershëm. Nuk është toponim që lidhet me ardhjën e Osmanëve, shumë më i hershëm. Vali, për shembull, ne kemi Valbona. Në Tropoj, apo jo? Val do të thot lugin. Dhe kjo është lugin, apo jo? Kardh, në kuptimin, do të thonë, lugin e gardhuar ose e mbyllur. Kjo është, do të thonë, më i besueshmi. Pse ka përzgjedhur këtë si një pikë strategjike? Dhe këtë e përmendin edhe kronikat veneciane, sidomos. Për shkak sepse kjo është rrethuar si shef me male, apo jo? Po. Skënderbeu ishte vetë më origjin nga Dibra, me ku mund gjendë bështetit më mirë se sa këtu. Apo jo? Yes. Dhe kjo ka qenë arsyeja kryesore. Po të ndalemi pak të ke eksistenca e qytetit këtu.
sepse po shikoni dhe banorët janë më të butë. Shumë të butë, po. Edhe shkojmë shumë mirë njëri me tjetrin. Kjo reflektohet. Si themi, duhet 1000 vite që të bësh qytetar. Sa duhet që të bësh fshatar? Po 1000 vite, si thotë. Ë? Atë. Më pëlqen kjo bisedë me ty. Mendoa që qyteti është ka qenë shtrirë në dy anë e Kalas, Kalaja ka qenë diku aty, aty ka edhe mure akoma që mund shikohen. Poshtë është edhe një shpellë shumë legjendare sepse këta fesar kërkusit mundohen shumë që të gërmojnë atje dhe më shumë prishin, shkatrojnë. Qyteti u rrënua nga 20 e popujve barbar dhe kusisoj e humbi rëndësinë e tij që kishte në antikitet. Nga burimet hershme në mesjet, ai përmendet si qytet dhe një pikë referimi mbështetëse e luftrave që ka zhvilluar heroi ynë kombëtar, siç edhe e tham. Profesor Gazi do të më çonte pak për të parë dhe fushën e Kalas. E gjithë kjo kodra këtu, domethënë mendoj që ka qenë Kalaja, me kalimin e kohës nga Kalau, kaluar në Kështjell në periudhën mesjetare. Dhe kjo fusha ka marrë emrin fusha e Kalas, ku mendohet është bërë dhe beteja e Valikartit. Ka shumë e anat e muar, tu ka patur betejë, duhet jo kulumtuar, po ta shikosh, do thënë, ajo është një betejë që është bërë para fushës së Tërfiotit, shumë e heshme. Se po ta shikosh, ai ku i mbledh princat në lesh, vjen një luftëtar dhe thotë, fituam, thotë në Valikard. Turqit e pa thyshim, u shpartalun prej nesh në fushën e Valikardit. Në ketë flamur, në flamurin e kastriotit. Interesant shumë fakti se si mund të shërbej Valikarda në të ardhmen. Ky fshat ofron turizëm kulturor dhe malor, jo pak. Këtu ka liqene, por ne kishim pa mundur të shihnim sot për shkak të ngricave. Gazi, nuk në la pa bërë një vizit në familjen e ti, me sa duket, do të mbyllnim aty këtë udhtim. Nana! Oh, mësarte! Pasi jemi këtu, pasi shko, pasi të kanë shku punët, pasi shto Shqipëria, gjithë dhenit si i kërko. Faleminderit, më ndjek? Lumë, po! Sa e mirë, unë nuk e dija që... Të gjitha plakve të thujë mirë, që atë mirë liku ku mund? Ka krake a shku, nja mirë, plakat se për një lek? Përse ku bëjnë plakat me bimë, ma të dhe një... Unë kam një debolesë për qështë. E vërtej do, sa. E kam një debolesë. Po, për mu nuk më desh ashtu si qire, të te kja desh ma shumë. Jo, ma nëna, për neve... Po, sa erë, dhe? Prale, mund prale me qëtë, me shaka. Dijon, ku do rrim? Ule, këtu. Ullu si t'u pëdeshe. Jo, t'u afrëmi me ty afrëti. Po afrëmi. Ullu këtu. Ajdu këtu, da imu lë këtu, ti desh ullu këtu ngrë. Me vëndrën si shkon? Ma imi rafi qin herë me pas vëtë. Nëna ishte e datë lindjes 1920. Me sytë si dzidz, te ga jo, vjere një energjie madhe, e cira letë themi drejtën në rëmbeo. Nëna, më treko pak, ti nga erdhe këtu? Më fol pak për... Si erdha për këshpërime këtu, apo jo, për gjatë gjithë jetës? Keni qenë gjithmonë këtu në Valikar? Jo, unë këmë lindë në Bulqiz. Në Bulqiz, a? Po, më një fshatë të në Koqa, po? Thonë, mund të kja shkejë. Këtu jetonte në Valikar, të jetonte bashkëshorti juaj? Po, këtu, baba i Kadrijës. Po. Vërshat Kadrija ku mund. Nuk i thua burë jo, të i thua baba i Kadrijës. Mi të plaku i. Plaku, po. Po, shukaj ku më qëte. Unë ku më dalë ku më qënë e reja te. Ishte i mirë plaku? Plaku ka qenë për marak, ka qenë i plak për marak. Floko të gjatë e i ke pasat? O, vëllahe, jo for shumë. Po që është e kënë raket, më të jam 80 vjetë, nuk jam pak. Wow. 80 një. Me qarë jam arë gjithjetën të ndë këtu? Vëllahe, vesh për bajt drunë këra. Vërtet? Vëllahe, drunë, gjithë, barë. Në kooperativ 20 vjetë në mund që i duhu në kërë. Po kemi morim qatër me pension të pak në qatër sa me. Sa fëmi bërë pastaj? Sa të qatër. Vetëm atë vajske? Vetëm qatër kumë. Laj thaj? Laj thaj qatër. Po pëse bërë vetëm një? Ne këmë shenë shumë e rejë kërë këmë bërë. Unë ishë të i qështë anje e këshë bërë 17? Këmë shenë 19 vjetë që kërë këmë bërë, ta në zbonë, ma bërë në bëje. Nuk duhet bëje ma? Jo, po plaku qa tha? Po së të vazotit, e të së ne vazotit me, po në të vazotit ato, së ne vazotit ma, në unë ishë një pak me, ishë një smunë, në kështu se kalumë. Po ma boni zotit këtë bolë, që shimë ka 4 qumë në i cosë.
do të na bashkojë Kadria bashkë me të shoqin, një burr zotri, i cili dikur kishte qenë kryetar kooperative. Fliste pak. Kjo shtëpi është bërë për ne dy pleqt, baza do më thonë. Edhe unë kam 5 fëmijë, me nipër, me mbesat, martu të gjithë, edhe vinë, si mas dëshirës, o vinë bashkë, o vinë tek e tek çiftet, edhe na shofin ne, edhe na ndimojnë, edhe ne jemi pak më qetë, se janë me punë të gjithë, e kanë familjet e veta, dhe ne kemi zgjedhë këta, se ne jemi pak ma intelektuale dhe njofim atë motën e mardhonjive në qift. Aha. Pra si asu nuk, jo vetëm mund pas një vjerë apo vjerë, nuk mund të ngjoje fjalët e nusës ose të qonit, i do të mirën, edhe ato për ne po ashtu. Në me thonë, është një zgjidhje shumë e durë. Ne nuk kemi zanka, kjo arsyja është që ne s'kemi zanka, jemi shumë mirë. Edhe jemi burri me punë edhe unë me punë, ai me pension, unë prapë me punë, edhe komunikojmë me fëmijët. Unë jam asistente në central këtu në fshat, edhe kam punu ekonomiste 22 vjetë, edhe i kam, fëmijët janë që të shkollu të gjithë, pa përjashtim. Ti bërë 4 djemë? Unë kam bërë 4 djemë dhe një vajzë. Tu nuk keme një hotel, pra unë vijë. Jo, së shpejti do bëhet hoteli, e kemi, po, do kemi një hotel dhe do përgatitet ai me pjesë druri si kjo. Edhe po, do ta bëjnë çunat. Un kam punuar me një fshat larg 2 orë për këtu kur isha re. Në kom shkojnja. Biles kam qenë 7 zonë me çurin e madh, rruga shumë e keqe, edhe kthesha në kom, po. Edhe rrisha, nuk kishim hotel, rrisha në përshpija kështu. Edhe sot, unë admiroj atë vend edhe shkoj, edhe i takoj, edhe i kam shumë miqe, nuk e harroj bukun e atyre. Sa e bukur është kjo fjalë? Po, nuk e harroj bukun e atyre. Darim për darkë, bile krejtë sonte. Në mbajtëm për darkë. Bujaria është e pashoqen në Valikardh. Kadria do të më mbante afër, të mësoja traditën e kulinarisë. Por përpara se të çoheshim, kishte një merak. Të na tregonte babain, të cilin e kishte bërë tatuazh në krah. E kam gjithnjë me vete, më tha. Mora vendim që të bëj tatuazhin e babës. Edhe djali thoshte, "Momi do të dhomë shumë, le të më dhomë," thash. Edhe e pranova, jo se nuk ngjoj një dhimbje, por ishte aq e lumtur, duke qenë babi te baba. Sikur po vitë këtu në krah edhe një gjë shumë e madhe. Çfarë të gatuajmë tani? Baxhanik nuk kishim provuar ndonjëherë. Baxhaniku bëi kështu, me qep, njoma dhe miell mistri. Ne tani bashkë me mamin, që nuk më lasë edhe një gjë për të bërë unë, domethënë. Do bëjmë gjë të shpejtë. Qa do bëjmë? Do bëjmë 5 mistri qëve. Po? Ose të fëllore, këtu i kon bajxhanik. Bajxhanik? Bajxhanik, pa. Hapim një restoran dhe këtu, jemi që jemi. Hapim. A? Unë kam gatu për tu që një vit. Një vit ku gatove? Këtu, kë shpija, ka pas shpine vjetër. Pa? Edhe kam pas 20 turqë. 20? 20. Shumë? Pa, shumë, po lirova shpin totale dhe arritëm në pikun më të fundit, saj që unë ato i kam për zemër të tamam si fëmi dhe minë. Edhe ata? Po ti e pas ka zemër shumë të madhe. E, sa më dunë këpuna, më uqruna. Për zotën e madhe. Po sa përduan tani ata që po të shohin? Së të në shohin? Po shumë e ndojë. Po tani mjellin e hedhim të lartë, ta? Po të vale.
Pra pasi ato marrë një valë qepët, e zëm petën këshu? Ke pas qefën ver hoxha këtë loj petën. Vërtet? Po. Gjithçka u bë gati, darka u shtrua. Kishte rënë një hare ku shpirti ndjehej mirë, më besoni. Në Valikard, si rallë herë, çudia ndodh. Histori, traditë e mikpritje pa dyshim. Na u kujtua një thënie e Gorkit. Kultura është natyra jonë e dytë. Në këtë fshat, kjo ndjehet qysh se ulesh me banorët dhe rrit tok me ta. Gëzuar një herë. Mirëse u gjeta. Misa erdhët. Gëzuar. Gëzuar. Emisione që ju transmetoni, unë mendoj që mbajnë gjallë brezat e ri dhe ato që do vi. Janë diçka shumë domethënës, shumë të bukura. Shumë të bukura. Dhe këta mund ta transmetoni vetëm gazetarë si puna juaj. Faleminderit shumë. Edhe ju uroj gjithë mirat dhe sukseset. Ktu, investimi është këtu. Populli thotë një laf shumë të mençur. Thotë guri i rënë është në vendin e vet. Dhe guri i rënë është vërtet në vendin e vet. Ktu, kanë jetu të parë. Ku jetu? Ktu. Ku më çove sot që në kohë të hershme, të hekullit të sot? Ha? Në periudhën e hekullit. Po. Në periudhën e Skënderbeut. Po. Edhe në periudhën e Bojsavës. Dhe në periudhën e Bojsavës, zonja dhe zotri. Ja ku qëndronë Bojsava. Haj, shtetë juaj. Keni shëndet. Si thoni ju në në kësaj në në casë? Haj, thomi i prajami. Jo, ju i thoni. Oje, vjetër lakumi. Dhe kur... Ome bëqqizë. Jo, bëqqizë. Dhe shumë interesante, zonja dhe zotrinjo, në duha ta mbëllë kështë të emision. Kjo? Bashkë ma profesor Gazin. Kur të themi jam në të kërishke, ka një... Ka një... Jo, më thamë. Oke, ka një duha. Kur shemi lë kërishë, si që kisha kuptu. Po, që me përshati. Me harke, po në pëtë e harë një gjënë qëtë, po nuk harë e pak bukë me kosën, të më gjithë, Për neo le kurish. O, pra ndaj, se është pak. Si mund t'i thoni jo këti fshati, me këta njerës, me këte natyrë me smalesh, ku e vetë mja gjë që kujton, kur shë e ndet sa shenja, goma me zjarë mbetur nga dita e verës, është një shpreje. Sa shumë gjëra mund të bëj njerëjo, vetëm jo pa njerëjon. Leti apim një dorë valikardhës.